Këtë momenti i galerisë në e djelë të dashur miqë, dhe sot është një galerie veçantë, sepse kemi tëftuar një intelektual. Intelektual që për hirë të kushteve të regjimit që ne kaluam, a i personalisht ka bërë 24 vite në kampet e komunizmit asaj kohë. Bëhet fjalë për zotin Simon Miraka, zotin Simon Mirëmbrëma, faleminderit që ke pranuar ftesën tonë. Jo, faleminderit edhe ju për ftesën. Faleminderit shumë. Çfarë do të thotë 44 vjet, se po thonim pak më parë, ky mund të ishte një lloj rekordi, se duket se as Mandela s'ka bërë kaq vite në izolim në burg. Jo, ajo rruga ka qenë shumë e gjatë. 44 vite është një fjalë goje, po se çfarë kanë pas mrenë ato vite, vetëm shpirti jonë e di. Megjithatë, ne pavarësisht vështirësive të kohës, të dhanë nga padrejtësia ne e kaluam, që fati mirë që ndodhëm të ri dhe përballuam me atë forcën e rinisë, janë vite të humbura padrejtësisht. Sa në borxh Simon është vendi me këtë kategori intelektualesh, po me këtë pjesë popullsisë tonë, sa në borxh jemi? Jo. Ose a janë bërë përpjekje për të shlyer ky borxh, se patjetër që ajo është pamundur të shlyer. Është vështirë për hir të vërtetës, nuk mund të them që nuk ka pas përpjekje. Po në jetës çfarë do çmimit e vesh, nuk mund t'ja kthesh rinin, nuk mund t'i kthesh ata që kanë humbur jetën nëpër kampe, nëpër borxhe. Është fatkeqësi, shteti mbetet borxh gjithmonë ndaj kësaj shtrese. Të paktën përveç dëmshpërblimit monetar, është ai dëmshpërblimi moral më tepër. Se ne jemi dhe unikal në këtë pikë. Duket këtyre njerëzve që kanë qenë modeli qendresës, është mira që emnat e tyre të përjetësohen në për emna rrugës, shkolle, institucionesh. Është një farë ngushëllimi për atë vetë, po dhe për familjen. Për këtë të vjen keq. Me gjithë atë, njerëzit duhet me hecë edhe me kohën. Një galeri me Simon Mirakën, dashur miq, intelektual, po dhe një zotëni i vërtet. Ne falenderojmë bashkëpunëtorin tonë që është Sante Plus, ju tashmë e dini, spitali më modern qytetin tonë, jo vetëm në fushën e estetikës, por edhe për çdo ndërhyrje tjetër të specializuar. Kështu që mos ju ndani Sante Plus për çdo as shëndetësor që keni në Tiranë dhe jo vetëm. Kthehemi në galeri me zotin Simon. Galeri ju, Simon, e keni ndjekur në disa raste. Unë emisionet e juaja ndjek edhe të sportit, edhe më pëlqen mjaft. Po, edhe kjo na kënaq. Mbi bazën e disa fotografive që ne kemi, bëjmë një rrugëtim pak edhe në jetën tuaj. Dhe kemi një fotografi që na ka bërë gjithë përshtypje, që është fotografia e babait tuaj, sepse ky personazh që ne shohim tani në foto, janë një aktorit madh. Dhe unë kur e pash fillim thashë, "Ore, s'ka mundësi që ky të jetë mos të jetë Marlon Brando." Në fakt, ai është babai Simon. Si quhet babai Simon, si quhet? Pal. Pal. Ajo fotografi unë e kam vënë përballë në dhomë dhe përshëndetem me të çdo mëngjes kur dal nga shtëpia. Them drejtën, kur e shoh më emocionon shumë sepse kur kam lindur unë ai ka qenë në mal. Edhe ka vdek në 78 në Amerikë, kështu që unë e kam njohë vetën në përmjet dhanave që na jepte nana jonë, kur kishim kohë me banë e bisedë vogël, edhe në familje kishe frigë dhe lodhje. Pra tjese, edhe nuk doshim ta nga të smoshim, se pse kishin shku jashtë zakonisht njërë. Kishin shku jashtë zakonisht njërë, ajo kishte debolecë. Edhe të shkakton emocione, të ndahesh me prindin. Kur largua nga Shqipëria babai, çfarë vite që ku nga Shqipëria? Baba ka dalë në mal në 44-ën dhe është larguar në 51-ën. Është ratis nga Shqipëria. Po. Ka qenë drejtues i një qete antikomunistësh, në Veriut. Çfarë zone? Në zonën e
ka lviz në zonën e Pukës, Mirditës, të Tropojës. Po, në për Malsit. Po, 6 vjetë gogja i shpëtoj. 7 vjetë. 7 vjetë që i ka shpëtuar këtyre forcave sigurimit dhe këtyre. Në shkrunte një, që kishte qenë punu agentit CIA-s nga Italia, e kishte njohë Gjosho Vasija, Gjovane Vasija i humorin, në Trieste. Një burë i vjetër, edhe kishë ra mua bete jonë, se kishë mitësime, Rëvasin. Pse i thot, i njefti, i thot, djemë të palbibës, po thot, të kam shumë mitësi, a mandë të më... Do t'jap një letër edhe t'ja u qosh djemëve të palit. Si. Na e bjen, po. Edhe... Mëse unë jam gjallë, thot, sot është merita e palbib mirakës. Si. Edhe të regon të ato vujtjit, në përmale se duke u njek nga sigurimi, nga forcët e njekjes për klasit. Edhe ne thot nga inteligenca ati nuk kemi ras një herë në pritje. Në prit me... Në prit për kur, thes? Po, nuk kemi ras një herë. Sepse ne vërtet ndiqeshim, po aftësia e palit ishte jashtëzakonisht e çuditshme, sepse ai krijonte kundërzbulimin. Shishe. Merte informata, pëse si merte ishte mënyre e ti. Dhe ne nuk bishim asë njëherë, dhe pra ne jemi edhe gjallë, falë inteligencës të ti. Për shemë nga të regon të një tjetër që erdi në 94-ën, erdi në atako, ishte qenë malë me babën. Pali thote për shemë që sonde do shkojmë do flejmë këto asë njëherë, sepse dyshonte edhe të kënjërëzit që kishte, mos kishte në një të lidhën me sigurimin. Dhe gjë, për shumë e burja, po. Gjatë kodës që ishte në Amerikë, kishit një letër këmbim? Po, në periudën nga vitet 57 deri në fund 65-ës, shkrunte me makinë shkrimi, 3-4 rjeshta, sa më marrëvesh që jemi gjallë dhe ne i qonim letra, dhe në fund të makinës, shkrimit me makinë, vend të emnin e vetë me... Me dorë. Me dorë. Na qonë të jo këto fotografi që i kemi... Po, sigurimi shtetit i lejon të këto letra që... Po. I lejon të sigurimi këto. I lejon të sigurisht i kontroloshin ato. E qarë, po, normal. Një letrë në vit, një letrë në 2-3 vjetë, sa më marrëvesh që jemi gjallë dhe ne i qoshim në fotografinë, edhe knaqë është e kur... O, aktivitetin Amerikë pas taj, qarë bërin Amerikë, apo jetoj? Jo, jetoj është murë se i vinte përdore, thotë nana jonë, me gatu. Edhe bashkë me një miku në vetë, kishë një pizzeri. A, hy në restorante i gjërë. Qa zonë ka jetu në Amerikë? New Jersey. New Jersey. Kë shku t'im brapa atje për t'parë? Kam shku në... A që ne dhinshme, me thonë drejten, se ishte djallën e gjajës që kështë shku mas 19-ës në Amerikë dhe shkum se dhe Agja ka vdek në Amerikë. Shkum të varët. Shkum të varët. E, që është kjo përë? Jeta i kaktës, kemi një banë. Ja, normal, normal. Desha të thoja, nga qa zoni jeni fikse Shqipëris me originë, Zoti Miraka, ju? Ne jemi me originë nga Puka. Po Pukën për herë të pare kam parë në 93. Ne imi nga Iballja e Pukës. A, nga Iballja, po, Iballja është zonë rëndësishme, e njoftur shumë. E. A, nga Iballja e Pukës. Nga Iballja. Edhe për herë të pare kam shumë në 93. Kemi dhe një fotot nënës se pastaj ajo realisht pati... Po, e. Ajo pati detyrë të vështirë pastaj. E, kjo është nana. Shiko, këto nana tona, jo vetëm nana ime. Me të thanë drejten, nuk flasë me hiperbola, po të them që janë heroina. Janë mundu me rritë fëmi në kushte jashtëzakonisht të vështira. Me një sakrificë të pashemullt. Sa fëmi ishit ju, Zoti Simon? Sa fëmi ishit, sa vlezër e motra ishit ju? Dë vlezër, edhe një motër, motëra ka 5-6 vjetë që ka vdek. Në anë avdi që re se... Në ato kushte, në ishte pa mundë që më smerë që në i goditje në zemër, edhe 54 vjetë që ka vdek. Ishe, ndërkoj ishe edhe nëna në kamp për qëndrimin? Po, me ne, në kamp. Edhe ishte në vdishtë një periud që nuk ishte asë një faj, fije shprese. Ishte kulmi i luftës klasave. 74.
Megjithatë ne ja bëm ato ceremonitë siç i bajnë katolikët, jo, ishte pak e rrezikshme, megjithatë i morëm parasysh ato, i vëmë edhe një kryq aty te siç vijnë katolikët, sa i humb një dy copa të rrasa dhe juve, zoti Simon, në çfarë viti fiks jeni është internu familja juaj? Në fiks në 45. Dy javësh kam qenë unë, tregonte nana, kur na kanë marrë, edhe na kanë marrë nga Shkodra. Jetonit në Shkodrë atë kohë? Shkodra, jo, Shkodra ishte këtu një qytet burg. Mm-hmm. Shumë shpija ishin këtu në burg, një nga ato shpijit na këshin fut, ne edhe disa familje tjera, pastaj ato internimet e pare i kanë bërë pa ligje, pa ashtu, vetëm mbrojtja. Po. Edhe nuk në kanë ganë me marë asë një gjanë, me ca lecë kam ka mështjedhë, tregonë. Po, arsye ishte... Në kanë qunë berat. Arsye ishte vetëm nga që ishte djali palit, po, asë një arsye tjetër. Asë një, një fmi, dy javë, shë amë. Po, pra, po, po. Edhe në kanë qunë... Qunë berat. Në berat. Në berat, na fotën në një shpi të abandonume, shpia Pashajt, i thonin. Pasaj na qunë në Kala. Beratit. Kushtet ishin të të mërshme, edhe atje, po falë qytetarve të Beratit, trektarve, mm-hmm. disa familje, Hagjistasi, Balabani, edhe në një tjetër, vinin në darkë natën, me ushqime, mm-hmm. jo me djatë, jo me gjalpë, jo me... edhe i binin të... Në shpia, i thonin ato, po, ne s'kemi lekë. Me dhënë, jo nuk po ja bim që të na jip një lek, po ja bim që të ja jip një fmive, se sa të na i marrin komunistat, më mirë, po, kise njërës një dhe jetë të fmive të ujë. Edhe jemi minjos. Ju, keni pas dhe një gjagja minister? Po. Ky gjagja? Po, Kolbi Mira ka qëtë. Ka qenë ministri më nëqëm nga maj 23-shit, deri në fund të shtatorit, të anëmanorit, nuk e di, 23-shit. Mirë, po gjatë kësaj periudhe, vlen për të përmend në shpëtimi i hebrejve, ka dhe një, janë gjithë dokumenta zyrtare, mm-hmm. Në dosin që ka kriju sigurimi i shtetit, duke i nje këtë personalitetet të asaj kohë, janë mjaftë dokumenta, urdhresat e këti si ministrë, për pajisin me pashaportat të hebrejve, që duke i pajis me pashaportat të shkonin në Italinë e Jugut në Bari, ku ishin forcat aleate, dhe ashtu ndodhi. Ashtu ndodhi, po, po, se vitet të se. Ashtu ndodhi. Kemi një foto të gjithë familjes tuaj në kamp. Po. Dëshë të doja ndalesha pak e kjo foto, të gjithë familja Miraka në kamp. Po. Unë jam aty poshtë a i vogli me, që i kam shtetë kokën të... Ajo është goca e tezës djalitatis. Ti e me këmishën me mëngë të palosur. Ajo vajza në gjitur kush është? Ajo është vajza e tezës e djalit gjagjajt. E ati e mosit që është lartë atje me... Po, po. Nën ajo të kush është u nënash? Ajo... ajo në kranë e majtë e dyta. Po. Këta janë... sepse juve persekutimin e pati gjithë familja, dhe me dhe juve të familje e vogël. Jo, jo, gjithë familje. Edhe gjallarët, gjithë të gjallarët. Po, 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 për gjithë. E diti që kjo është i foto që këtë unë rezaton shumë lumë të uri. Qa vitesh është kjo foto? Sa vjetë që ke qenë këtu ti? Kjo, mund tjetë... Nga 50 mund tjetë kjo? Ref. 54, 55, akë shumë. Tu jeni ndërkohë në? Ku jeni këtu? Në Savër. Të? Ne kur erdhëm nga Tepelena na zbarkun Lushnje. Po. Savër na ndalën. Ai ishte kampi i Savrës, për fat, ishte shumë afër me qytetin dhe aty në dha mundësia pastaj me vazhdu shkollën. Bam 7 vjeqaren, fillorën e marum në Savrë, po? Kishte fillorë, pastaj 7 vjeqaren dhe gjimnazin. Bërën Lushnje. E bërën Lushnje, por gjithmonë do këtë paracit... Po pa, doko... pa, si që fryme e mësuzve, për shumull, si si leshin mësuzet, mësuzet në ju? Shiko, mësuzet si leshin mirë. A, pëlqen kjo. Mësuesët ishin... Nuk bënin diferencim, jo, si të thuash. Nuk bëshin diferencë. Bilin ndjenin keqare, por edhe ata kishin frikë, nuk mund ta shpreshin. Po i vishim re që ishin dashamirës me ne. Kë keni të këtë? Qoftë edhe... Ato kanë vdekë mësuesët, njëni e vdikë nga
Parkinsoni ishte nga një fshat i Lushnjës, Karbonar quhet. Ndërsa... Kujtohet emri i këtij mësuesi, se mos e dëgjoj. Ali Gjeka. Se e ndjoj familjarët edhe ti përmendin. Ali Gjeka. Shumë zotni ishte. Çfarë lëndë, çfarë jepte ai apo ishte mësuesi fillores? Ishte shumë zotni nga Karbonara, po i ra smundja e Parkinsonit. Po, di, smundje keqe ajo. Ndërsa mësuesi tjetër ishte me mjemnin Juka. Ajo ishte shkodrane. I shoj që ishte agronom në fermë. Në këtë fermën e Lushnjës? Në fermën e Lushnjës. Edhe ajo ishte mësuese, vinte edhe ajo nga një familje reakcionare për kohën. Një farmyre, po, që. Ajo ishte e motra që mal Draçinit, një intelektual shkodran shumë i dëgjum që e mytën në hetosi. E mytën në hetosi. Edhe ruim kujtimet mira. Unë për Lushnjën them pa hipokrizi që kur më pyesin nga jetë, them origjinën e kam nga Puka, po jam nga Lushnja. Ruim kujtimet mira, kem pas shoqe, nuk bëshin diferencim. Ka pas në mësues të veçantë që mund të bënte. Po në përgjithësi? Në përgjithësi, jo. Kemi kalu mirë, ruim kujtime të mira. Ajo ka qenë, më falë, ajo ka qenë periudha më e lavdishme e jona. Nga 55-a deri në fund 65, sepse kishte përkthime romane të ndryshme nga të gjithë. Unë për shembull kam qenë një apasionum mas këtyre klasikëve të letërsisë ruse. Po kishte franceze, jo Zvajko, jo. Këto gjente shumë të Turgenjevën për gjente shumë. Maj men pata mësu për mëndshët e të rebi në një barez, në një kënd të largët të Rusis, gjendet një barez e vogël fshati, Bazarovi me atë që shkonin të barezat. Po librat, ju i binit kontakt me librat kolajse? Librat kishtë në librari, në librari, në bibliotek në shkollës. Maronim në shkollën, kur mërë të rogë nana që ponon, dhe se ne ishim shkollë, ponoshim verës. Edhe i kursëshim në lekë dhe bleshim, vazhdimisht bleshim. E se cili ka ne kishte bibliotekën e vetë. Jo shumë pasën, po kishte këto, si tash, të letërsisë ruse, letërsisë franceze, jo... Po, po, pati ko përkëthimesh... Viktor Hugojnë... Po, të do gjohë hyrin atë gojë, jo. Goldsworthin... Don Quixote... Saga Forsythe... Po. Gjenion e Dreiserit, jo, tragedia amerikane... Remarku dohet përkëthimesh... Po, Remarkun, po, po. Treshokt. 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 Kam një pytje këshu, do me thënë, se... Edhe në këtë periud, marim edhe qikte muzika, ajo në ka majtë gjallë. Muzika? Muzika dhe letërsia. Qa muziket gjohet i në atë ko? Ne, bilësot, themore, ku i gjenim gjithë atë ko? Ku i gjenim? Sepse në odeshte me punu gjithë ditën dhe punu e ishte mjafteran. Po, pastaj, bëshim jetën tjetër. Jetën më qytetare. Po. U shoshim pak edhe mërshim një libër me lezuo. Afroshim veshin të radio me... Sidomos, muj më i bukur për ne ishte muj shkurt. Në muj shkurt nga fundi janarit ishte festivali San Remos. Edhe gjonim radio. Po, edhe në gjonim ata, po me shumë kujdes duke e kontrolu zanin, duke dalë për jashtë, mos një gjonim. Njini mërë të mandë të emrin e kompozitorit, tjetëri mandë të emrin e poetit. Se bukur. Po, nuk naqeshim, sepse... Në apëlqente për shemë Limen Citan, që ose Gjoni Dorelit. Nuk mojtë bësh diferencime, kanë qenë këntartë dhe edhe muzikë. Për mundë, unë edhe sot i këthejhem aty në metë nostalgjikët aty në kamë. Se shkoa nostalgjikë dhe vjetët e kujtimet e familjisë. I një gjoj shpesh me endje. Kam një pytje, Zoti Simon. Duke referu gjithmonë atyre viteve. Ta spikoj pak të fotografinë. Po. Aj me beret është i ati i dy kompozitorve, muzikantve, Agim Prodanit edhe Medi Prodanit. Zenel Prodani. Qëne në këtë fotografi kjo? Ishte një internu me prunë një internim në Savër. A, pëse a ka qenë në ty dhe Prodanit? Po, i ati vetëm. I ati, vetëm i ati. Po. Serdi bashkë me... Jo. Edhe në atë kohë, vjen me diu me pa babën e vetë. Mirë po,
pavarësisht se ishte ri, kishim marrë vesh që ishte kitarristi më i mirë. Mm. Edhe ata trit gjen një kitar, ishte një Shkodran që ishte një kitar, edhe i ja qojnë ti dhe i bjen kitarës. Erdi natën që mos ta shifshin, edhe natën hiku, nga ora 4 mjezit. Këtu jeni gjithmonë, ku jeti këtu? Unë jam në krahën e majtë, në krahën e majtë. Me dorën këtu? Pa. Ky që është në krahën e djathtë lartë, a është i vllai Jup Kazazit, atë që ka ba kërëngritin e postribës. Pa, edhe i në... Hamid Kazazit, edhe ishte në... Sabër, ai poshtë, ai burri poshtë atë që... I ullur, kush është ai? Ai është nga kolonja e Korçës, një emror koleci, një 2-3 herë burg i shkretin. Dil nga burgu, bjerë në kamp. Ai tjetëri që është në krahën e majtë, jo i pari, i dyti, pa? Me mbiemrin Frashi, ai u arratis. A u arratis nga Lushnja, po, arriti? Po, u arratis. Varatis. Ai është një malësor gjok. Ndërsa, ai që i kam vu dorën në supë është nga Korça, Jonuz Musaj, këtë tjetëri mos është i vlaj, nuk e di. Sa që i të rishë. Dhe këthemi që i kësa e kojë me këtë pytje, me se është më shumë kuriozitet, sepse unë mund të kuptoj që fryma e botës komuniste, fryma e Stalinit mund vinte në Shqipëri, dhe nuk duhet justifikoj asgjë, po hajtë se po shpjegoj që i ka aspektin ideologjik gjës. Po ku pati një tekalim të edhe të orientimit, apo ku luftë o bë pastaj jashtë logjikës njërzore, ku njëriu për njëriu në bë armik në mënyrë jo komptare, jo patriotike, ku bën anti-shqiptar disa element saktuar? Më shpjegon do të të? Unë për shemë sot në kushtet tjera kërëcishtë maj qeti qik, filloj e arsytoj dhe them, unë urej atë që ka bambi ligjin. Se ai që ka zbatu ligjin, ligjet ashtu kanë gjithë dhe s'ke që banë. Po. Po ai që ka bambi ligjin e ka banë nga shpirt ligësia. Për shemë dhe kishim një operativa atje në kamp, edhe ishe mi detyru me kërku një leje për vizitë doktore, për një problem, thoshte, të bënd të lejen me shkrim, dhe lejohet i internuar i Simon Mirakaj, i lejohet vetëm rruga që shkon për ambulancë. Këtë nuk të thotë ligji. E bëtë nga shpirt ligësia vetë. Mm-hmm. Këtu e shkelte ligjin. Kur u bë agresive kjo? Në qarë fazet, në qarë vitesh u bë më agresive kjo? Më agresive është bënë basë revoltës së Spaqit, në 73-në revolta së Spaqit tashika 50 vjetorin, Ajo, me, është ajo 21 maj. Por tani është prezitori po, në votës pashtë. Po, 50 vitori asaj. Aty pasaj fillun arrestime në gjithë Shqipnin. Agitacione, propagandë, po, kjo, fudum, tol, kjo ishte. Jo vetëm arrestime, po fillun edhe ekzekutime. U, në 77-ën u ekzekutu një prift me mjemni Kurti, Dom Shtjefën Kurti, me akuzën se ka pakzu një fmi. Kështu e kanë katolikët. U ekzekutuan dy poetët, Wilson Bloshmi e Gent Sleka. Po. Kanë qenë vite të jashtë zakonshme. Si shpjegoni, pse erdhi kjo? Shkonim në punë, unë përshëndetesha me vllajën në shtëpi dhe me kunatën, se vllai ishte i martuar, se nuk e disha atë o kthejmë në shtëpi apo jo. Kanë arrestu Domnikelin, kardinalin e parë, në 6 prill të 76-ës. Unë po kthesha nga puna. Isha lodhë, isha punu një ditë në kanal. Mirë po, aty në kamp ku ishim ne, kishin vendos një autoparlant. Ai autoparlanti më tepër të turturonte me këto muzikë të partisë. Edhe, po nga një herë jepte edhe muzikë klasike. Don Micheli ishte shumë i apasionum, ishte dhe kompozitor vetë, mas muzikës klasike. E kur hynë në kam, e shof që ishte ndalë, afer në këto parlantit, edhe po në gjonë të muzikë.
unë nalë dhe unë për me përshnet, ma si maroj e jo, u përshnetëm, ha, si më ne një gjove këte pjesën, po e thashe një gjove, të përqej, tha, më përqej shumë, i tha, e dinta e njef, kush është? Ja, kjo tha është kavaleria rusikana e Pierre Maskanjit. Ja, njërë. Edhe më përqej shumë. Edhe, si më thanë, më dha një shtysë dhe muzikë një klasike, pastaj fillova duke e një gjumë me shumë endje. Sigurisht atë pjesë e kapte veshë si Kastadive, jo Bizen, jo Pergyn. Pse kjo marrëzije? Ke bërë njërë pyetjen vetes, zoti Simon, pse erdhi kjo marrëzije njërzore pikërisht mas këtyre viteve 70? Pse erdhi kjo egzagerim, kjo jo humanizm? Diktaturat kryetojnë me terror, duke mjell terror. Duhen pushtetin me çdo kusht, me majt, me çdo lloj mënyre, mjafton të jenë sipër edhe ajo që fatkeqësisht e vuni një palë kundër një pale tjetër. Po. Krejtësisht të pafajshme. Këtu jam në gjimnaz në vitin e parë, ne bëshim... Gjimnazin e bërën në Lushnjë, ndërkohë. Lushnjë. Që gjimnazi ishte, të kujtojt e emri gjimnazit? Si e ka pas emri në shkolla? Po, 28-ori. 28-ori. Ishte data e qlirimit të Lushnjës. Të qytetit, Lushnjës, po. Edhe bëshim edhe punë praktike. Aha. Këta e në shok të tjerë Lushnjari, jo të kampit. Këta e në shok të Lushnjës. Po. Të kujtojt në një emrë nga këta shokët? Po, kë... Në që është afer me i parin majtas është... Aj me kapele, aj me kasket. Aj është Fatri Meta, është Shkodran. Po. Aj tjetëri vogli që është për ullat, është Faruk Topoli, me origin nga Topoli të Gjirokastra. Gjirokastra, po. Ky tjetëri është Novruz Mujo nga Erseka, aj tjetëri është Trashigim Bedeni, ky Bedeni është në Tiranë, takohemi në herë. Ti e i pari me ato flokët këtërele, me ato të qufë këtu. Gjithë modit e ka ato flokët, si qunat e sotëm i keqët. E, unë jam... Pasaj, shkove, ti... Kjo është pak periud, duke e furur pak adoleshencës... E cilit vitë është kjo? Tu jam me vlajnë në Savër. Cilit vitë është kjo pak a shumë? Do dhe në këtu ke qenë... E, kjo mund tjetë... 63, 66, në shumë. Pasaj ti nuk shkove në universitet, nuk shkove dot. Deri aty ishte... Po gjithë kujtja dedikon të këtë nivelin tëndi intelektual të sotën, studimeve autodidaktë, e gjëra që ke bërë... Shkove, shkove ka një të mirë. Në kampe, ashtu si edhe në bugje, ka pas njërës për fatin tëndë mirë, që kështë studiu për jashtë. Si që në tregove rastin e prejshit intelektual. Kështë studiu për jashtë, në manin afer. Ne mundoshim me mësudhën e gjuhë, për shemë, unë kam ba mja 5 vjetë anglisht me një shokën tim të bashkëvujtës me Dom Mikelin. Kam me mundu me mësu italisht. Dom Mikeli ishte si tash muzikant, edhe kush kishte vesh për muzikë, mësoj mira mandolinës, pra ishi njështë të gatshëm, mira fizarmonikës, kush kishte vesh. Që me që këtë foto me biciklet? Ishte ajo, si tash periuda ma e lavdishme, jona, na qonë të babaj në i lek që nga Amerika, edhe... Jo fsheur azi, jo qonë të... Jo, jo, me bank. Edhe ja u lidesh këto që dimë. Edhe patën hapë në lush një 200 dolari. Shiteshin bicikleta, këmisha, krana që ushin krana perlon, një loj krani, kështë dhe jo sapuna, gjana. E mbyllën një vitë e majtën, atë dhe në blenë... Kjo është nga to, bicikleta e fashme kineze, kjo mbyllën. Këto janë kineze, Tirana. Ne, patë mbleja të herës, si tarë, ishin ato bicikletat më të mira, diamant, Gjermane, më duke të ishin. Edhe... Kjo pasaj filloj me prodhu Shqipnia bicikleta Tirana. Po me sportin, si kështë marrë dhe një gjithë kosë që ishit në Inter? Qishim, unë isha... Me ko bërë tifozjer, tifoz me ko bërë në kamrat shqiptar? Ne kemi pas profesor fizkulture në gjimnaz Dem Karapicin. A i ka qenë trajneri par i Lushnjës në kategorinë par. I traktorit Lushnjës në të kohë? Traktorit. Savra
kishte një ekip futbolli që them çdo një nga ata mund të lunte me kombëtarën. Me vërtetë? Po. Ne kishim një portier, Elamia Golli ishte Dibran. Nuk ishte shumë i gjatë, po kishte reflekse, shkëputje, i guximshëm, i jashtëzakonshëm, elastik, elastik. A ishte portier i gjimnazit, edhe i gjimnazit. Ne bëshim neshje, si që bëshim lagje me... Po traktorin e lushjes, konit e kemi raf. E keni raf traktorin? Po, dem Karapici, duke na pa ne djem të Savrë që lushje, po? Mirë, na thot që do të abi ekipin në Savrë me ba një neshje stërvitore. Edhe vishin këto... Flamur Hagjiu ishte portier se ka vdekën, duket... Jo Aristidh Vuçani, Gogoni, këto mim po, Gjorgje, po, që, Gogoni, po. Edhe lutëm, Ademi ishte arbitër. Ne lutëm, ata ishin me punë gjithë ne, jo me atletë, zbath. Unë isha zbath. Disa ishin me atletë, edhe fitum 4-3. Ta shi nga i nati, a i mori në kam edhe i mori, mas i mori në nërshë, me vrap deri në lushë. Kemi raf edhe krutjen që ishte në kategori 3. Po, krutjen lushënjës, po. Edhe krutjen e kemi raf. Ju keni qënë deri në vitin 1989 këtu. Po. Por, ju nërkohë ishit njoftur me zonjën që pastaj u bë bashkëshortja juaj? Jo, me zonjën jemi njoftë mas komunizmit. Mas komunizmit. A që një qikë një foto të gjithë familjes, nga të regosh pak se si e njohur me zonjën tënde dhe... Kjo është, zonja është djali. Kush është zonja? Si qëhet zonja? Zonja qëhet Marinda. Marinda? Marinda. Nga është Marinda? Jo është nga zona e Pukës. Në Tiranë, njofta me një në punë edhe më thotë, nga ba më abetu pika, ora njof një vajzë të mirë shumë, që është më origin nga Puka, po le rritë në Tiranë. Edhe më shtu kuriozitetës që nga kjo vajzë nga Puka. Edhe kërkova ta njof, na u kryu mundësia me njof, u pamë, e përqyme edhe ajo ishte pak në moshë që nuk ishte... Ishit bë për njëri tjetëri në i farë mënyrë. Edhe kryu në familjen. E bre martesën me kishë me këto gjërat do të, apo? Jo, me kishët. I vlaj kësaj ka përnu gazetar të vëshëja, Leka Noja, ashtë ështëaj instituti studime e krime të komunizmit. I ati kësaj ka përkëthy komedin hynore, ka qenë aktivist në kone luftës, partizan, edhe është zjedhë deputet, mirë po kërkonte pse nuk studiohet fishta. Edhe këtë ja varën vesh duket, duke pa neshje në stadion partizan i zdime kënë, se ishte tifoz, kur ka dali, kanë vo hekërët. Që kanë arrestuë, kanë dënu 5 vjetë, i ka ba në Borrell, pastaj këto që ishin rranë nga Figu, i qonë në Zvërnec, një ishull nga Vlona, dhe banë edhe disa vite, atje ka përkëthy pastaj komedin. E shmarë me më përkëthim. Si që e djali, se shofë dhe djali në këtë fotografia? Djali ju e si që e? Djali ka më emnin e babës. Palë. Palë, sepse edhe emnat nuk mund t'i veshën në atë kohë. Ma i menë vlajnë që ishte mërtu, do të me i vunë djallin vetë emrin e babës. Nuk e vuri dotë. Jo, se ajtë të bitë të rgjene civile të bitë të listën, edhe ti do të të këto emra ke këto. Palë, nuk lejotë. Je këthyrë në njërë me djallin për ti të regurë atë vëndin në Lushnje, në Sevron, ku keni qenë e kësho, pas s'ka qëllu. Kemi shku, po nuk kam qef shumë edhe me engarku me emocionet. Vetëm kur thot vetë që babi do vi me ty. Zotë Simon, kam një pytje të fundit, se zotë një dhoku juaj është infektus, dhe vëthen, edhe është për të admiruar. Dhe
bravo, qof, gjithë aspektet. Po si ka mundësi që e ke zbrazur veten nga revanshi, nga e ngarkuara me negativitet edhe me gjëra tjera si këto? Si ja ke dalë? Shiko, unë, çdo njëri ka disa parime në jetë. Në këto atë një thanje Abraham Lincolnit, edhe Martin Luther Kingut. Lincolni thotë, ai që nuk respekton lirinë e tjetrit, nuk e meriton as lirinë e vetë. Ndërsa Martin Luther Kingu thotë, unë kam vendosë të ri mbi dashurinë, sepse nuk kam shpatëll me mbajtë rrejtën. Ne po lexoj tash të Dostojevskit Të Fyrë dhe Të Poshtruarë. Ne jemi fyrë pa drejtësisht, me thamë të drejtën, pa i bagë, kur thonën me shtypë as mizën, kështu që atë që ka unë kam pësur nuk du të shohë të tjetëri. Unë them këta që jeta është e shkurt, ne njeriu du të jetoj jetën, du të jetoj se që tash jetë është shkurt edhe se cili ka drejtën të shkoj atje ku gjen vetën, nuk kemi pse të orrejmë tjetën pse kjo ka këto bindje, kjo ka këto bindje. Shqipëria është e jona. Zoti Simon, të falenderoj me zemër. Dije që Top Channel është shpia gjithë shqiptarëve dhe gjithë njerëzve që kanë kontribute në atë kohë dhe në këtë kohë, kështu që kaluam një pasdite të këndshme bashkë. Të falenderoj që sot me ne. Falenderoj për ftesën. Uroj që të keni një jetë sa më të lumtur. Ishim me Simon Mirakën dashurish një galeri që jam i bindur që ju ka pëlqyer pas pak publicitet që ndroni gjithmonë me të bindur.